Vrasja e refugjatëve shqiptar nga Kosova, të cilët kërkuan strehim në fshatin Husaj të Rozhajës në Maltëzi, ende sot nuk është zbardhur. Autorët e këtij krimi nuk janë kapur, edhe pse ndaj 8 pjestarve të ish ushtrisë jugoslave u ngrit akt padi, gjyqësori Malazez i la ata të lirë. Vrasja e 22 refugjatëve shqiptar, në mesin e cilëve kishte fëmijë, pleq dhe gra, ndodhi në prill të vitit 1999, gjatë luftës në Kosovë. Korespondenti ynë Ali Sala ishte në Rozhaj dhe përgatiti kronikën në vazhdim. Edhe pas 16 vitesh të vrasjes së refugjatëve shqiptar nga Kosova, të cilët kërkuan strehim në komunën e Rozhajës në Maltëzi, gjyqësori Malazez nuk dënoi asnjë nga autorët e mundshëm të këtij krimi. Përkundrazi, sipas përfaqësuesit ligjor të familjeve të viktimave, Velia Muriç, i cili ngriti akt padi ndaj 8 ushtarëve të ish ushtrisë jugoslave, gjykata e liroi duke legalizuar, si thot ai, krimin ndaj civilve. Ja taj zloçin posmatram u dva çina. Krimin e shotë ndarë në dy akte. Në aktin e parë janë kriminalit që bën krimin, kurse akti i dytë është ai gjyqësorit Malazez, i cili i liroi të akuzorit duke legalizuar krimin ndaj civilëve të pafajshëm. Dëshmitarët e rastit të Husajve në malet e Rozhajës edhe sot përkujtojnë lunën dhe tmerrën e ushtruar ndaj tyre. Na pa kur fare paralajmërimi, pa kur fare, vetëm si kemi qenë të ecim i ulme po shua, pasi që ishim lodh, besava për bukë edhe për uje, për edhe imi ule të e poshu, kur kam filluar rafalët, 6-15 fiks ka qenë, rafalët ka zgjat deri në ora 7, rafës 14 minuta. Pa hyp të ura, kompanja të varë, jem dale kumë këqyrë për islartit, s'ka qenë vlavim. Kër jem hypë në ur, e kom pa vlavim të më të vranë. Edhe e mafru nga të shumë, mërzit me shumë, se nuk e kom besu që e gjenit vranë. Aty e kom kapë në dorë, në prehen e vja kom qitë kryet, o kon i vram, plumbin e ka pasin krye. Për fasu si këshidhët emergjent të Rozhajës gjatë luftës në Kosovë dhe autori i librit Shtigjet e Përgjakura, Zoti Alidaci, mblodhi shumë dëshmi dhe fakte mbi këtë krim të rënd. Me 18 prill të vitit 1999, këto forca shtin në kolonën e refugjatëve që vinte nga bjesht e shtëdimit për kërkuar shpëtim në drejt qytetit të Rozhajës dhe fshatrave të masisë Rozhajës, që atë natë unë i sigurova, dhe më thonë, dëshmitar të parë okular të asaj tragedie, se cilët rëfyën për krimin që ishte bënë e Husaj. Gjatë asaj kohë, kam bledh dëshmi dhe fakte të banorëve të fshatit Husaj, të njerëzve në kolonë refugjatëve dhe të i zyrtarëve komunal dhe aty në Republikan të saj kohë. Dëshmitarët dhe familjarët e viktimave shprehin dëshpërimin për mosbardhjen e këtij rasti dhe lirimin e të akuzuarve për krime lufte, duke kërkuar që me këtë çështje të merret gjykata ndërkombëtare. Ne mendojmë që drejtësi shumë pak ka të popujve të pambrojtun. Më mërmenja shteti Malizi shumë pak po vepron në drejtim. Kështu që kishte më qenë mirë më morë bashkësia ndërkombëtare, më një gjyqë më të lartë. Dëshira ime kishte qenë edhe një herë, në gjoftë dyqë i Hagës, qoftë në një gjyqë ndërkombëtar, më morë më këtë qashtje, mirë kishte qenë më zbuluar asë, pëse më mbetë në enigmë. Atje ishka në mirë të merë gjyqë i Hagës në dorë këtë punë, të kryet këtë procedurë, që 15 vite nuk reagojnë asë gjë, vishtojnë nuk ka pas krime. Na veti kem pa njerëzit të vdekur që i kam vra. Në këtë kuadër, avokati mbrojtës, i cili një herë është edhe kryetari i Odës së Avokatëve të Malit të Zi, Velia Muriç, paralajmëroi ngritjen e akpadisë së re duke kërkuar fajësimin e të akuzuarve për krime lufte, pasi sipas tij krimet e bëra në zonën e Rozhajës gjatë vitit 1999 nuk janë trajtuar në mënyrën e duhur nga gjyqësorin e Malit të Zi. Ja pripremam ovih dana novu krivičnu prijavu. Më 18 prill të vitit 1999, në Husaj të Rozhajës, pjestarët e ushtrisë jugoslave vranë 22 refugjatë shqiptarë, në mesin e të cilve kishte fëmijë, pleq dhe gra. Gjatë procesit, gati 5 vjeçar, 8 ish ushtarët jugoslav u liruan si të pafajshëm. Vendimi shkaktoi reagime të ashpra, ku u kritikua gjyqësorin në Maltëzi për legalizim dhe mbështetje të krimit ndaj njerëzimit. Për Zënë Amerikës nga Rozhaja, Ali Salaj.